prisnim që do bënim kështu rotacion të klasës politike, ndryme litash, po no, duhet shkojmë klasa, pak po, më poshtë. Këto gjëra nuk ndryshojnë. Popullin e ndryshojmë dot? Po kjo është problemi që mund të ndodhi që ndryshojë dipse për shkak të efekteve globalizimit. Nga do vi ndryshimi? Prezat e ri sot janë shumë më ndryshe. Po të marr një thjesht për të shpjegoj dy arsye. Ata nuk dalin të votojnë, janë të painteresuar. Nuk dalin të votojnë, janë të painteresuar. Po kjo tregon që i kanë shkëput lidhje me mënyrën e me arsyetimit të brezave të mëparshëm, kështu që mbase nuk e thot gjë kjo politikë që është tani. Le të themi, këto liderët e fortë që janë në pushtet nuk ju thonë gjë, nuk ju frymëzojnë. Në moment të dytë mund të jetë pak më tjetër faktor kryesor, por ja po themi dy, po i marrim shumë nga pamja më një historike, një pastaj sociale. Faktori i parë, po të shohësh historinë e Shqipërisë, është e gjitha histori e liderëve autoritar, diktatorial, të fortë etj etj. Pak në 100 vitet e fundit ne kemi kaluar nga njëri ke tjetri. Nuk kemi pas ndonjëherë në një lloj demokracie stil anglez ku kryeministri del aty e shikon që njerëzit janë shumë të kënaqur dhe jep dorëheqjen se s'ka lezet që unë të jam këtu kur s'kam mbështetjen e të gjithëve. Nga këto gjëra në Shqipëri nuk ndodhin. Domethënë ka ndodhur pak në ato vitet 20-30, pak a shumë, kur kemi pas edhe qeveri kështu 4-5-orëshe, me Asan Prishtinën e ca të tjerë. Por shumë pak ka ndodhur. Edhe ka qenë një kulturë tjetër, se kanë qenë gjithë që kanë ardhur nga parlamenti Osman, jo këtu. Megjithatë, lem atë. Shqipëria ka qenë, për aq kohë sa dim në histori, historia e Shqipërisë është histori e liderëve autoritar. Nga njëri ke tjetri. E parë, e dyta, ka një tip studimi, një tip teorie interesante nga një sociolog francez, Emmanuel Todd, i cili thoshte kështu që ne mund të shohësh momenti i parë ku njeriu krijon raportet me autoritetin, me pushtetin, me qeverisjen e tjerë, është familja. Dhe ai shikon pak a shumë një lloj përputhje, kam rezervat e mia, por megjithatë është interesante ta shohësh në vija trasha përgjithshme që disa vende të caktuara që kanë një tipologji të caktuar familje, ndërtojnë në një tipologji të caktuar të marrëdhënieve me pushtetin. Të organizimit në... Dhe, po, vende ku ti ke një familje autoritare, të cilin babai autoritar i trajton të gjithë si të barabartë fëmijët e vet, domethënë, të barabartë, por është babai autoritar që ka pushtetin, janë zakonisht vende që ndërtojnë regjime diktatoriale, autoritare edhe totalitare. Në fakt futet Kina, Bashkimi Sovjetik, gjithë kjo lindja në atë kohë, domethënë Shqipëria. Në studim përmendet edhe Shqipëria praktikisht. Në Shqipëria ka të njëjtën strukturë familjare me ato ruse, kineze, etj etj. Sa do larg që na duken ne si strukturë familjare, organizimi i autoritetit brendshëm, e kemi më të ngjashme me Kinën sesa me Anglinë. Anglia është rast i veçantë. Në Angli për shembull ke një familje ku prindrit kanë të njëjtin pushtet dhe ku fëmijët trajtohen me një lloj përgjegjshmërie etj etj, domthonë jo si qenit pa përgjegjshme etj etj. Gjermania është tjetër rast pasaj, sepse është djali i madh gjithmonë që trashëgon gjithçka, është babai super autoritar dhe mjet autoritar si të tjerë, dhe prodhon praktikisht atë regjim siç prodhoi atë në rastin e Hitlerit. Domethënë, racizëm ndaj i pjesës tjetër dhe vetëm Ariani ai i pari i vet aty në maj. Domethënë, ka ca ndoshta ekstrapolime këtu të panevojshme ose që nuk qëndrojnë, por në parim po dha shikosh mënyra se si ne e shohim marrëdhëniet që tek familja reflektohet edhe tek pushteti. Edhe një pjesë e votuesve se më ka ndodhur shpesh për shkak, sidomos në zona që janë jo këtu në qytet, po më ka ndodhur edhe në Shqipëri dhe në Kosovë që të flas me votues ndryshëm, për shkak një rast në Kosovë, lisja me dikë, ishin tre vëllezër që punonin midis 50-s dhe 55, 57, diçka tjetër. Ne thonë për këtë do votoni, thonë do votojmë për filanin. Po pse? Se kështu thot plaku. Ta ishin moshën ku po mirë, dhe po plaku, kush i bën llogaritë se kishte një furrë buke etj etj, i kisha komshia do. Kush i bën llogaritë që kush e menaxhon këtë? Ne, po pse? Po plaku s'di me bën llogaritë. Nuk i besonin babës vet për biznesin. Për biznesin. Po ke politika e kishte vendos baba para 30 vjetësh se për kë do votonin. Dhe ky është problemi që ekziston. Po jap një gjë tjetër dhe me këtë do e qep, pastaj do e mbyll, ndoshta e tepron. Po jo, kemi edhe dy slajde që do të shohim pjesë të fundit, po më njëherë pastaj do shkojmë publikitet. Se këtu jemi vetëm te pjesa e se u përmend pak më herë çfarë zgjidhësh mund të kemi tjetër. Një nga zgjidhësh është komplet artificiale. Ti duhet futesh në sistem ata votues të cilët një eventualisht kanë, meqense këta që kemi i kemi kështu si i kemi, ata të cilët kanë një kulturë demokratike, kanë ekspozim ndaj kulturës demokratike dhe ideve racionaliteti demokratik më të lartë se sa e kemi ne, dhe dy, ata njerëz të cilët janë më pak të kapur nga klientelizmi, nga fakti që i rrezikohet vendi punës ose synojnë vend pune. Dhe kush janë këta? Këtë gjithë emigracionin shqiptar jashtë.
që është shifër goxha e konsiderueshme. E kanë çik frikë atë. Tema përmendi tash edhe zonja Çausholi në që ma çoi këtu në mesazh, por në fakt është një ide që forcohet gjithmonë më tepër në mendjen time, sepse mendoj që ky faktor shqiptar që është pak jashtë sistemit, por prap shqiptar dhe kanë plotësisht gjithë drejtën e tyre legjitime që të futen të votojnë për 700 mijë njerëz. Do bënin diferencën, thua. Kur thon? Do bënin diferencën. Mendoj se po. Nëse do përfshiheshin në një një e parë janë mësuar me një lloj kulture, janë ekspozuar të paktën me një kulturë dhe racionalitet demokratik të ndryshëm, më cilësor se sa i joni, të kanë jetuar në vende më demokratike se sa i joni, dhe dy pastaj sepse janë më pak të kapur nga interesat e vogla dhe të përditshme të mbijetesës. Nuk kanë hapur fort votën në votën e publikut. Shohim nëse ka ndonjë zgjidhje apo ndonjë shpresë tek përgjigjet e qytetarëve në dy pyetjet e fundit, që nuk i kemi parë akoma, do t'i shohim në pjesë të fundit më njëherë pas publicitetit.